Pak muaj pas revoltës së Spaçit, në verën e vitit 1973, jetës ferë në atë burg famkeq, do i bashkoi edhe Kasem Hoxha, një i ri nga fshati Markati Sarandës, dënuar për agitacion e propagandë me 10 vjet burg. Shkak ishin bërë një tuf poezish, ku ai shprehte hapur pa kënaqësitë ndaj regjimit që nuk i linte asnjë shtek lirie për të mbajtur gjallë shpresat dhe ëndrat. Kasemi do të vuante shumë në burgun e Spaçit pasi veç represionit dhe kushteve të tmeshme të punës në atë kamp, do të vuante edhe nga ana shëndetësore. Por ato 10 vite në Spaç, ai planifikonte me kujdes dhe ndërtonte pak nga pak ëndrën e tij të madhe për të fluturuar në tokat e lira në Perëndim. Mësonte për ditë pak greqisht, i bindur se një ditë do t'i hynte në punë dhe vërtet ashtu do të ndodhte. Ishte data 21 qershor 1973. Në markat të Sarandës, në skajin jugor të Shqipërisë, i riu Kasem Hoxha ishte arrestuar në zyrën e kryetarit të Këshillit Popullor. Ai nuk e dinte, por një njeri shumë i afërt i tij e kishte spionuar në zyrat e sigurimit të shtetit dhe atje do të shite me sytë e tij mbi tryezën e hetuesit bllokun e poezive të tij ku ai fliste për skllavërinë. Kur më arrestuan, nuk e prisja. Kisha filluar të shkruaj e në fshat. Kënë moshën ti me 17 vjeçare, 18 vjeçare, për një përjetën, për fukaralukën. E shiha se fshati ishte këthirë në një sklevrish. Edhe nuk i eshi edukuar. Bota time nuk i kalon të horizontet që shia rreth e rreth, por kushërin të mi edhe u arratisën ja shtetit, kështu që spata mundësi as të edukohesha, as të shkollohesha. Edhe beta në fshat, filova të shkruaj edhe kushëriri timi parë, në vjetë blokun e shënimeve dhe ja dorëzon degës të sigurimit, të cilët e kishe një material shumë të mirë për të më arrestuar. Kur i pash ato në tavolinën e hetusit, u të merova, nuk e dhije që dikush i kishte vjetën. Por vrisja mënde se kush ishte ai njeri që e kishte marrë atë ditë që humba blokun, dhe ai njeri që kishte afërmeja atë ditë që humba blokun, ishte vllajtin djalit tezës Haki Fuati. Edhe ki njeri e qoj e dorëzoj në degën e punet brëndshme. Ki njeri ishte i deklasuar baba i ti dhe punonte me robë si spion në fshat. Pas hetuesisë së vështirë në degën e brëndshme të Sarandës, Kasem Hoxha do të dilte në gjyqe dhe do të merrte dënimin me 10 vjet burg për agitacion e propagandë. Historia e jetës së tij do të zhvendosej tashmë në burgun famkeq të Spaçit, ku do të kuptonte se ajo që ai e quante skllavëri në fshatin e tij ishte në të vërtetë një parajs krahasuar me galeritë e minjerës, punën sfilitëse dhe birucat e tmeshme në Spaç. U sëmura. Puna e vështirë, punoj në galeri, në galeritë e zeza gjithë tim, në rrësirat thella, punë e detirushme, sklavi. Prej sklavi duhet të realizoj ciklin e punës normën, për ndryshe do të këthenim për sëri që të mbaroj e normën në punë. E pas e ishte me rrezik të punoj e brënda në galeri, mund të varrosesh e gjallë aty brënda. Pas 2-3 vjetëve vendosa që mos të punoje duke pretenduar se edhe u sëmura me të ftohtë. Më izolua në biruca, u torturova në birucat e izolimit. Ati u bëhe dhe më këtë gjëndje time, e më shkrive. Po thuaj se kisha mbaruar qënë njeri gjallë, isha gjismi i vdekur. Më qua në një spital në Tiranë 2-3 herë, por mjekimet ishin primitive, antibiotik
do shta të 50 viteve të shkuara, një penicillin që s'bënte asnjë efekt në plagën që kishte shkaktuar të ftohtit në mushkërit e mia. Një amnisti e bërë në vitin 1985, fal së cilës përfituan fare pak të burgosur politik, do ta shpëtonte nga feri ku gjendej Kasem Hoxhën. Zoti Madh kishte futur sherrin në qeveri në regjimin e diktaturës e Enver Hoxhës dhe djalli u kishte hirë brenda dhe i bëri që të vrisni njëri tjetrin. Dhe Enver Hoxha doli fitimtar në këtë duel. Dhe më në fund deshi që të çfaqësonte veten duke bërë një amnisti qesharake për të burgosurit politik. Në shoj vetëm të burgosurit që kishën më pak se një vit burg dhe falit një të katërtën e të burgosurve që nuk ishin dënuar për së diti. Do me thënë, të gjithë të burgosurit e spasi që ishin të gjithë të ridënuar, kështu që asë një nuk e zuri nga të burgosurit e spasi. Unë pata fatin dilja, pas kësaj. Në 18 djetor, kur morëm lajmin e gëzuar të vdekjes e Mehmet Çehut, të burgosërit sa sfluturoni nga gëzimi, por nuk e dini që do të vazhdonte akoma ajo vuajtja e tortur. Unë u lirova gjysëm i gjallë nga spaqi me një bronkit kronik të pashërueshëm dhe u riktheva përsëri në fshat. Pasi shkova në fshat, gjysëm i vdekur, e pash isha në presion, i diskriminuar, i përbuzur, në punët më të rënda në kanal, punoja për një cobuk, për 20 lekë të vjetra, për 2 kg buk, ose për e maksimumja që mund të nxirri eshin 5 kg buk në ditë të bleje. E pash ishte, nuk mundej të rrohej, e pash që po më ndiqin nga mbrapa operativat e sigurimit, e pash që asnjë s'më donte atje në fshat, e pash se ata vlezrit e mi ishin shkak që unë u dënova me 10 vjet burg dhe vendosa që ta rratisem. Lash pas grua me 3 fëmijë, lash nënën e verbër, tortur. Në librin e tij me kujtime, Tokë e bukur njerëz të shëmtuar, Kasem Hoxha e përshkruan kështu ditën kur vendosi të harratisej. Çdo ditë bëhej më e vështirë për kasollën time të varfër. Ora 5:30 e mëngjesit. Të gjithë flinin veç Gjergjit të vogël që ishte zgjuar. Ishte 2 vjeç dhe më foli Fatziu. E purtha fort, pasi ky ishte takimi i lamtumirës. Ca para që kisha, ja vura nënës te koka e krevatit dhe u largova pa thënë asnjë fjalë. 29 korrik, ditë që do të mbetet për jetë në kujdesën time. Ishte një odise e gjatë arratisja nga fshati tim. Nuk shkova drejt në kufi që kisha afër sepse kishte klon. U detyrova të shkoj nga malet me gërgje me gremina, ku nuk shkojnë as dhitë e egra. Në librin me kujtime vijojnë kështu për shkrimet e orëve të harratisë. Malorja e stugarës të merte frymën. E mora në këmbë për më shumë se 3 orë. Pas 3 orësh, ndodhesha pak metra poshtë saj, në një lugin të mbushur me shkoza, mbi fshatrat, maçanë dhe grashdan. Prisja me ankth që të perëndonte dielli pasi vetëm në errësir mund që të kaloje kufirin. Perëndimi erdhi ngadalë dhe dielli u fshe papritur e mu duk sikur u zhduk në mes të qiellit. Një perëndim të tillë nuk e kisha parë kurrë në jetën time dhe nuk e di pse mu duk nga çdo an që hidhja syt, më dukej sikur botën e kisha nën këmbët e mia. Errësira si që finizi po mbulonte tokën dhe ngadalë po mbulonte edhe ato brinj mali, ku ishte kasollja ime e varfër. Zbrita në tokën greke, nga 1500 metra lartësi e malit të Shtugarës,
dhe i vdekur pa ndjenja, më gjetën një jezuit, një kalojer grek, atë mëngjes të korrikut, të 30 korrikut 1985. Kali ti që e kishte nga kapista e tërhiqe, nuk donte të shkonte më në atë rrugë. Kishte ngulur këmbët dhe nuk shkonte as majtas, as djatas. U detirua njeriu që të kthehet përsëri mbrapsht dhe të shkojë nga anë e prrojit ku më gjeti mua. Kur më pa, tha se ishte i vdekur. Pa që zëmra rrita akoma, më mori më vuri në kalën e ti. Ki njeri i mirë, më qoj dhe kë manastiri, gjisëm të vdekur, më njallën, më lagën buzët me ujtë grota dhe kur u përmënda, kur erdhan vete, pash të fitirat parruara, me uniform të zez, thash që jam në tokën greke, me ndove. Momentet e kthjellimit në atë manastir të veçuar grek për Kasem Hoxhën do të ishin të ralla. Ato shënonin të parat minutave dije në liri dhe do të skaliteshin për jetë në kujtes si qastet kur ai i kishte shpëtuar ferit komunist. Më pjetën kush je, e kisha humbur, zdije se qëfar të toshje. Ju thash se kam etje, më dha në ujë. Më pjetën nga vjen, u thash nga gjehnemi. Ata u të merruan, bën krikin dhe u mbrapshin, menduan se isha një fantazo. Më pjeti përsëri në gjuhën e tyre, në gjuhën greke. Fatmirësisht u e studiova gjuhën greke në shpaq, sepse për atë u pregatita 10 vjetë, që t'ikja t'i shpëtoja gjehnemit. Kur më tha si të quaj mërbir, i tha që Jezu Krisht, a ju u të merrua akoma më te për bëri krikin për sëri, ki njeri ishtë i qmandër, tha. Mendoj edhe të gjithë tjerët u larguan. Një tjetër plak i urtë u afrua, në thuaj të vërtetën biri tonë, kush je, gavjen. E pa se njerëzit ishin të të merruar nga pamja time kur shihin teshat e mija të rjepura nga pylli që kisha kaluar, këmët e mija gjithë gjak edhe gjemba që kulloni gjak, më thanë që do në thua që se kush je të të ndihmojmë. Atëherë u fillova u thash historinë time. U thash se vinë nga Spaqi, i Shqipërisë, burgu më i zi, u tregova gjithë historinë e familjes time, që nga fëmëria deri sa u ndolla nga burgu dhe ndodhesha në tokën greke. Atëherë pa se ata qanin me lot për një njeri që se njënin. Më ndihmuan, më ushqyetin atje dhe u thashë se dua ndim të më ndihmonin të kaloja në Itali ose në ndonjë vend tjetër të botës perëndimore, sepse qeveria greke i kthente emigrantët shqiptarë. Ata u menduan dhe morën telefon patriarkanën greke dhe kërkuan mendimin se si të bënin me mua. I telefonuan patriarkanës në Athinë dhe ata dhe dhanë udhëzim dhe spotit Janinës që të më ndihmonte, duke e publikuar në shtypin grek që një shqiptar kërkon strehim politik. Dhe më thanë mua që ti do shkosh të dorëzosh tek posta greke, por mos u thuaj që ti do ndodheshe në këtë manastir më parë. Vetëm shko dorëzohu atje dhe ne do t'jem me ti, ku do të qojnë.
Në librin e tij, largimi nga mënastiri, Kasem Hoxha e kujton me nota mallëngjimi. Ata priftrin, e kishin gjetur gjysmë të gjallë dhe i kishin shpëtuar jetën, tani po i hapnin rrugën që ai të përqafonte lirin. Këta njerëz të asaj shtëpie të Perëndis, u bën babai dhe nëna ime. Më dhan kurajo, duke mu lutur që të haroja të shkuarën. Ata më dhan numrin e telefonit dhe unë u premtova se nuk do t'i haroja kur, për atë mirësi që më bën. Mora rrugën në drejtim të Camadait dhe pas një ore u gjenda tek posta greke. Tre ushtarë që rinin ulur në një tent, më vështruan me vëmendje dhe unë u afrova prangardit, ku pa e humbur të ruan, i përshëndeta greqisht. Shkova ashtu zbatur, këm gjakosur edhe robat e grisura, shkova tek posta kufitare greke, u dorzova, më morën, më qojnë në repartin ushtarak të Filatit, më morën në intervist asfalia greke, u themë gjithë historinë odisene burgeve të spaqit, që t'i bindja u dha qembra të burgosëve politik që ishin atje minoritar grek, të Luka Bojnjakut, të Spiro Petricopulos, të Vasil Dimitriadës, të Dimitër Macangos nga Anë Sarantës, dhe ata u bindin që u isha një i dënuar politik në qeverinë shqiptare. Atëherë më thanë mua ata të besojmë, po i thashun kam nevojë për ndihmë mjekësore, e shohim thanë. Dhe me njëherë më qojnë në spitalin e Filatit, më bëjnë transfuzion gjaku edhe plazme. Publikimi në mediat greke, isa më shumë fakteve nga jeta në diktaturë në Shqipëri, denoncimi i krimeve, jetës të burgosurve politik në burgjet e regjimit, shkelja të drejtave themelore të njeriut, rëfimi mbi varfrinë ekstreme dhe luftën klasore, u kthyen për Kasem Hoxhën në boshtin e çdo komunikimi me median, sa herë t'i jepej mundësia. Në këtë kohë, kur unë isha në spital, vinë të gjithë reporterët nga Athina dhe ata u habitën se si ishte mundur që këta e dijen këtë nodhi që kishte ndodhur në Filate dhe në Camada. Nuk e dijen që i kishin lajmëruar patriarkana fotoreporterit që vinin të bilin kontakt me mua. Po si do qoftë ata morën një fotografi sepse policia nuk i lejonte, morën një fotografi e cila ishte edhe në gazetat greke, edhe publikuar me njëherë duke vënë titullin një i arratisur politik nga Shqipëria. Ditët tjera denoncova botërisht në shtypin greke dhe në televizion duke folur pa u trembur nga sigurimi i shtetit që vepronte në Athinë, në Greqi, në gjithë botën, operativat e sigurimit. E vura në faqe të para Spaq 303, e vura në faqe të para titullin në tokën shqiptare Kullon Gjak, e vura në faqe të para Njeriu për Njeri në tokën shqiptare e Shtujk. Por, a mund të kalonin ka qile të gjithë këto denoncime? Si du të reagon të sigurimi shtetit me levët e ti në çdo shtet në Perëndim dhe si du të arinte Kasem Hoxha të merte statusin e emigrantit politik në Shtetet e Bashkuara? Pas këtire patriot të mi nga Shtetet e Bashkuara, telefononin dhe dërgonin letra duke më kërcënuar mos folë më për Shqipërinë edhe për qeverinë e Enver Hoxhës. E pash vete në rrezik që po më ndiqnin për të me eliminuar fizikisht. Shkurt u fsheha përsëri në manastir, ati ishte vendi më i përshtatshëm. Ika nga kampi për refugjatëve të Lavrios, u fsheha në një manastir në Athinë që quhej Moni Petraki, dhe pas asaj shkova në ambasadën amerikane me gjitha gazetat e shtypit greke dhe të huaj dhe i kërkova strehim politik në Shtetet e Bashkuara. Ambasadori amerikan sa e pa gjendjen time, e cila tani kishte ndryshuar, po vetëm pa fotografit, më dha me njëherë vizën dhe unë emigrova në Shtetet e Bashkuara, ku rroj edhe sot.